Komenti i Ungjillit. Të dashur më Krishtin dhe miq të Ungjillit, sot lexojmë nga Ungjilli sipas Johanit, kapitulli 6, vargu 5 dhe në vargun 14. Para se së bashku të fillojmë komentin e Ungjillit, le të themi lutjen përkatëse. Zot njeri dashur, bëj që shkëlqejnë në zemrat tona drita e kulluar e njohjes unisate, çelësyt e mendjeson për të kuptuar mësimet e tua ungjillore. Jepna dhe frikën e porosive të tua të lumura, që pasi të shtypim të gjitha epshet trupore, të mundim kalojmë një jetë shpirtërore, duke menduar, duke bërë gjithë ato që të pëlqejnë, se ti e ndriçimi i shpirtrave dhe i trupave tanë, o Krisht, Perëndia ynë, dhe ty ta drejtojmë lavdim bashkë me atin e panisëm dhe shpirtin e të shenjtë, të mirë dhe të bërës. Tani e për erë e në jetë jetëve. Amin. Vargu 5 na thot: Isuj, pra kur ngriti sytë dhe pa se po vinte shumë popull tek ai, i thot Filipit: nga do të blejmë bukë që të hanë këta. Zoti Krisht nuk u mërzit kur pa turmën e madhe që po vinin drejt tij dhe pavarësisht se ai ishte tërhequr aty të qëndronte me nxënësit, u shqetësua për turmën. E mendimi i parë i tij ishte t'u siguronte diçka për të ngrënë. Dhe kështu u kthye nga Filipi, një nga apostujt, dhe pyeti se ku mund të gjendej bukë për të ushqyer turmën. Kur Jesusi bën një pyetje, nuk ishte si qëllim të shtonte njohuritë e tij se si ai mund gjente mënyrat për ta ushqyer këtë turmë, por qëllimi i Zotit Krisht ishte për t'i mësuar Filipit në lidhje me personin e tij dhe aq më tepër për ta testuar Filipin se sa ai besonte në personin e Zotit Krisht, pra që ai mund të bënte këtë mrekulli që të ushqente këtë turmë të madhe. Dhe vargjet më poshtë na thon: edhe u thoshte këtë, që ta provonte sepse ai e dinte se ç'do të bënte. Vargjet më poshtë na i thon këtë gjë: edhe thoshte këtë, që ta provonte sepse ai e dinte se ç'do të bënte. Vargu 7 na thot: Filipi u përgjigj: 200 dinar bukë nuk u dalin atyre, që të marrë nga një çik gjithsecili nga ata. Me sa duket, Filipi filloi të mendonte thjesht si njeri. Ai bëri disa përllogaritje të shpejta dhe vendosi se me 200 dinar nuk mund t'ju dilte atyre as një cop bukë, ose më themi shumë pak e pa llogaritshme. 200 dinar ishte një shumë e konsiderueshme, ne dim që në atë kohë një dinar ishte paga e ditës së një punëtori, pra me 200 dinar mund bleshin bukë një sasi e konsiderueshme, por kjo ishte e pamjaftueshme për të ushqyer këtë turmë të madhe njerëzish që, siç na thuhet në këtë pjesë të Ungjillit, ishin gati 5000 burra pa llogaritur gratë e fëmijët. Mendoni, mund të ishte relativisht një numër gati 15000 veta. Por vargu më poshtë na thot: Andrea, që ishte vllai i Simon Petros, ashtu si dhe Filipi, e kishte të qartë se ishte e pamundur që të ushqejë kjo turmë kaq e madhe njerëzish. Por Ungjilli na thot se ai vuri re një djalë të vogël me 2 peshq të vegjël dhe me 5 bukë elbi. Por përsëri ndjeu se këto ishin të padobishme sipas tij për të ushquar urinë e kaq shumë njerëzve. Ky djalosh i vogël nuk ishte shumë, por ai ishte i gatshëm ta vinte atë në dispozicion të Zotit. Si rezultat i mirësisë së tij, kjo histori u shënua në të 4 ungjit. Në të vërtetë ai nuk afroi shumë, pra 2 peshq dhe 5 bukë elbi, por kur ajo ju ofrua Zotit Jezu Krisht, u bë një gjë e madhe e cila mjaftoi të ushqente gjithë të turmë. Dhe mund themi se ky djalosh me këtë ofertën e tij të vogël, të pa llogaritshme në pamje të parë, u bë i famshëm në të gjithë botën. Mund themi se ky djalosh u vë në kontrast me apostujt. Ata natyrisht e dinin se kishin me vete rezerva më shumë se ky djalë, por ata nuk i afruan. Djaloshi, aq sa kishte, e afroi tek Zoti. Nëse ne nuk i afrojmë asgjë Perëndis, ajo përsëri mbetet asgjë. Por, ashtu si shikojmë edhe më poshtë, nëse i afrojmë diçka Perëndis, sado e vogël që të jetë, ajo shumëfishohet dhe bëhet me një masë të pallogaritshme. Por le të themi edhe diçka tjetër. Shikojmë që ky djalë i vogël
që në pamje të parë dukesh i parëndësishëm nga të rriturit, afroi atë çfarë kishte dhe nëpërmjet ofertës tij Zoti bëri këtë mrekulli të madhe. Mosha nuk është pengesë për Krishtin. Kur ne nuk duhet ta ndjejmë veten të tepërt pavarësisht moshës, aq më tepër ne nuk duhet i nënvlerësojmë të tjerët pavarësisht moshës që ata kanë. Zoti i përdor të gjithë njerëzit, edhe fëmijë, edhe të rinj dhe të rriturit. Mjafton që ata në moshën e tyre që kanë të jenë të hapur përpara thirrjes që i bën Zoti Jezu Krisht. Dhe vazhdojmë dhe lexojmë më vargjet më poshtë. Dhe Jezu i tha: "Thuajini njerëzve të rinj për dhe kishte shumë bar në atë vend, ndenjën pra burrat rreth 5000 veta në numër." Duke ulur njerëzit, Zoti Jezu Krisht u interesua të siguronte ratinë e njerëzve, pra ai zgjodhi një vend ku kishte shumë bar. Ishte e pazakontë, më themi, se në atë vend të shkret të kishte bar, por ja që u gjend ky vend, sepse Zoti kërkonte që njerëzit, që këtu na përmenden 5000 burra, por nuk llogariten gratë dhe fëmijët, të uleshin dhe të ushqeshin në mënyrë sa më të përshtatshme. Ungjilli përmend vetëm 5000 burra, dhe në greqisht do thot meshkuj, që do thot se atje kishte edhe gra dhe fëmijë. Dhe përmendja e këtij numri, pra 5000 burra pa llogaritur gratë dhe fëmijët, është për të na treguar ne se çfarë përmase të madhe kishte kjo mrekulli, e cila do na shfaqet më poshtë. Dhe Jezu i mori bukët dhe si falenderoi u andau nxënësve dhe nxënësit atyre që kishin ndenjur për dhe kështu prej peshqve sa deshën. Zoti Krisht mori bukën dhe falenderoi, po ashtu edhe peshqit. Dhe mbas falenderimit që ai bëri Atit Perëndi, ndodhi edhe mrekullia. Nuk na tregohet se në çfarë momente ndodh mrekullia, pra kur ato janë në dorët e Zotit ose kur janë në duart e apostujve. Por e rëndësishme është që të gjithë njerëzit nga këto bukë dhe peshq të shumë fishuara dhe u ngopën. Ka një mësim shumë të veçantë në këtë varg. Pra, shikoni se sa e rëndësishme është falenderimi përpara se të marrim një ushqim. Vetë Zoti Jezu Krisht, biri i Perëndis, Perëndia njeri, falenderon Atin për dhuratat që jep Perëndia. Dhe kjo është një mësim për të gjithë ne njerëzit. Të gjithë ne njerëzit marrim këto dhurata nga vetë Perëndia. Edhe buka dhe ushqimet e tjera që janë nën produkte të grurit ose të bimëve dhe diçka tjetër janë përsëri dhurata nga Perëndia. Prandaj neve këto duhet i marrim me falënderim. Ti marrësh këto me falënderim do të thotë të kërkosh bekimin e Perëndisë. Dhe atje ku Perëndia bekon, gjërat shtohen edhe shumohen. Dhe vetëm shtohen dhe shumohen, por ato bëhen të shëndetshme për organizmin ton. Prandaj të dashur me Krishtin, është një gabim shumë i madh kur ne marrim ushqimin pa falënderim, sepse e para ne tregojmë mos mirënjohjes ndaj Zotit dhe patjetër që Perëndia thyet për këtë mos mirënjohjen ton, por mbi të gjitha ne marrim një ushqim pa bekim. Dhe ushqimi pa bekim do të thotë që ai nuk është i shëndetshëm për neve. Shikojmë që Zoti Jezu Krisht mori bukën dhe peshqit dhe ja u ndau apostujve, për na treguar se ai bashkëpunoi me apostujt. Dhe mund të themi që Zoti Jezu Krisht thotë: ju bëni atë që mundeni, unë do bëj atë që mundem. Pra, Perëndia bën pjesën e vet dhe njeriu bën pjesën e tij. Mund themi se shpëtimi i njeriu nuk është vetëm punë e Perëndisë ose dhe vetëm përpjekje e njeriu, por është një sinergji, bashkëveprim i hirit, i veprimit Perëndisë me përpjekjen dhe punën njerëzore, sado e vogël dhe e parëndësishme të duket ajo. Na thuhet se apostujt lëviznin duke shpërndar bukën dhe peshqit tek ata që rinin ulur. Të gjithë njerëzit u ngopën duke ngrënë. Kjo është një mrekulli që ka ndodhur vërtet sepse ishin 5000 burra pa llogaritur gratë dhe fëmijët dhe të gjithë dëshmuan për këtë mrekulli dhe kjo dëshmi ishte sepse ata jo vetëm pan, por e shijuan bukën dhe peshkun e shumë fishuar dhe u ngopën. Dhe këtë ne i thot vargu më poshtë, edhe si u ngopën, u thot nxënësve tij: mblidhni copat që kanë tepruar që të mos u mbas gjë. Në këtë varg na tregohet se Zoti Jezu Krisht nuk ishte një njeri i thjeshtë. Nëse ai do ishte i tillë,
ai nuk do ishte i shqetësuar për të menduar për copat e mbetura. Çdo njeri që mund të ushqejë 5000 njerëz nuk shqetësohet për thërrimet e mbetura, sepse mund themi se atë mund ta kap euforia, kurse Zoti Jezu Krisht ishte tërësisht i vetëdijshëm për atë çfarë po bënte, dhe aq më tepër, Zoti Jezu Krisht është Perëndi, dhe Perëndia nuk do që të hedh poshtë asgjë që ai ka bërë nëpërmjet duarve të tij. Ai nuk do që të shpërdoren gjërat e çmuara që ai na ka dhënë, dhe ai kujdeset për të udhëzuar që gjërat e copëzuara ose të shpërndara të mbeten dhe duhet të mblidhen që asgjë të mos shkojë dëm. Pra, Zoti Jezu Krisht na mëson që vetëm ne kërkojmë nga Perëndia dhe marrim atë çfarë është e nevojshme, por neve dhe duhet t'i menaxhojmë ato mirë. Pra, njeriu ka përgjegjësinë që atë që je Perëndia, ai duhet të di si ta përdori dhe mbi të gjitha të mos e shpërdoroj. Vargu 13 thot: i mblodhën pra dhe mbushën 12 kofin me copa nga të 5 bukët prej Elbi që tepruan atyre që hëngrën. Disa njerëz kanë ndoshta një mendim skeptik për këtë mrekulli. Disa thonë që ndoshta kjo nuk është një mrekulli e shumimit, por kur ky djalosh afroi 5 bukë dhe 2 peshqit që kishte, atëre ata u prekën dhe sipas tyre ata njerëzit të gjithë nxorën ushqimet që kishin marrë me vete, edhe kështu në një farë mënyrë të gjithë ndanë nga pak që kishin dhe hëngrën të gjithë. Por pavarësisht se kjo duket një logjik racionale, është e pavërtet, sepse ky varg na thot që u mblodhën dhe 12 kofin, pra kosha, me copat e 5 bukëve dhe të 2 peshqve. Për të na treguar se ishte një shumim këtyre bukëve dhe peshqve, dhe nuk është e vërtet ajo çfarë thuhet në logjika racionale që thjesht njerëzit të ndanë nga ushqimi i tyre. Nëse ata do kishin ndarë nga ushqimi i tyre, atëherë nuk do të kishte mbetur asgjë. Dhe vargu 14 thot: njerëzit pra kur pan çudinë që bëri Jesusi, thoshin se me të vërtet ky është profeti që ka për të ardhur në botë. Patjetër që kjo mrekulli ndikoi shumë në psiqikën, në ndërgjegjen e njerëzve, dhe ata pan realisht një mrekulli që ishte e dukshme, e shijuar, e provuar, dhe duke qenë të ngopur nga ky ushqim i shumuar, ata shpërthyen në falënderim dhe në çudi dhe në pohim. Ata pohuan se Isu Krishti nuk është thjesht njeri i zakonshëm, as një nga profetët, por profeti që ka për të ardhur në botë. Dhe çfarë do thotë kjo? Kjo është një përmbushje e profecisë që tha profeti Mojsi për Zotin Isu Krisht. Dhe këtë e kemi tek ligji i përtërir. Ja çfarë thot profeti Mojsi popullit izraelit: sepse Zoti, Perëndia yt, e ka zgjidhur midis gjithë fisëve të tua për të kryer shërbim në emër të Zotit. Zoti Perëndia yt do të ngrejë për ty një profet si unë në mes teje dhe vëllezërve tu. Atë keni për dëgjuar. Pra, profeti Mojsi profetizoi se nuk do të ishte ai i vetëm që do të jepte ligjin dhe do ligjte popullin Izraelit, por Perëndia do dërgonte një profet si ai. Pra, ashtu si profeti Mojsi e udhëhoqi popullin Izraelin nga Egjipti për në tokën e premtuar, përsëri do dilte një tjetër profet për t'i udhëhequr ata nga vdekja në jetë. Dhe kjo profeci e profetit Mojsi u realizua në personin e Zotit Krisht. Por le të themi dhe diçka tjetër. Në këtë mrekulli të madhe që bëri Zoti Jezu Krisht, kemi një shëmbëlles, një ikon të asaj mrekullie të madhe që ndodh gjithmonë në kishat tona ortodokse, në altarët e kishave, ku ne afrojmë atë bukë dhe verë të pakët, por që Zoti e shton dhe e shumon, edhe e kthen në trupin dhe në gjakun e tij. Dhe të gjithë krishterët, të cilët janë të pagëzuar, të mirosur dhe të përgatitur, ata kungohen me trupin dhe me gjakun e Zotit, me bukën e vërtet që zbriti nga qielli, me pijen jetëdhënëse që është gjaku i Zotit, dhe kështu ngopen dhe fitojnë jetë të përjetshme. Në një lutje që bën prifti përpara altarit, ku buka dhe vera janë shndruar në trup dhe në gjak të Krishtit, na thuhet: copto Zot bukën e shenjtë, coptohet dhe pjestohet qingji Perëndis, i cili coptohet dhe nuk përndahet, i cili hahet gjithnjë dhe nuk mbaron kurrë, por shenjtëron
ata që kungohen. Dhe vërtet, buka dhe vera që ne afrojmë në altarët e kishave, ajo shtohet dhe shumohet dhe kur nuk mbarohet. Pra, shndrohet në trup dhe në gjak të Krishtit dhe kështu kungohen dhe ngopen me hirin e Perëndis me mira dhe miliona të krishterë. Dhe e fundit që mund të themi është, nëse neve duam që të kemi gjëra si shpirtërore dhe materiale, dhe ato të kemi me tepri që të na ngopin dhe të na përmbushin, sekreti është ky. E para, ne duhet t'i afrojmë Zotit ato që kemi duke i afruar të afërmit. Dhe dyta, neve duhet të falenderojmë për këto dhurata sado të vogla që t'jenë dhe t'i kërkojmë Zotit që t'i bekojë. Dhe atëherë kur këto afrohen me falënderim përpara Zotit Jezu Krisht dhe bekojnë prej tij, shtohen dhe shumohen, ashtu si u shtuan dhe u shumuan 5 bukët dhe 2 peshqit, ku hëngrën dhe u ngopën 5.000 burra, pa llogaritur gratë dhe fëmijët. Dëgjuat komentin e Ungjillit.